Mbetet 43-35, merr topin, Byni! Joshe më shumë, e sidomos pra rikthimi i Rajlit ka rikthyer edhe Pjesës së parë shihni topin e vjedhur të Akili Winning, kësaj radhe. Akili Winning edhe një sekond në qintat e fundit, tenton! Malcolm Armstead, gabon atje mundësia për Mitrovicës! Te vendi për 22-6, kemi hy në minutin e fundit, Winning nga një pozitë e vështirë. Tenton të përgjigjet, nuk arrin, dhe Jacori Payne për Akili Winningu. 3 minutat e fundit në pjesën e parë, Akili! Fantastike, të nderuar shikues, Winning, gjithnjë Winning, shënon! Edhe 2 sekonda Winning nga një pozitë e vështirë, tent të tij, edhe një top i humbur, kundërsulmi i shpejt. Aj, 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 aj. Winning! Gjithnjë Winning nga distanca është gjuaj. Megjithatë është duke u munduar që të mbajë skuadrën. Akili Winning. Ik Rajlit. Dhe... Ke e ulur pak atë komoditetin në rezultat që patën. Winning, kemi një mismatch mbi... Adis Beqiragici i pakënaqur me lojën e Akili Winningut! Bacini duket që paksa ka rënë ritmi lojës. Apo shohim Akili Winning për Gjosi cili... Sheve Janjevës dhe Amzilit, ndihmon atje Janjeva, bukur në mbrojtje dhe kthehet te Amzili. Oh! Shpejt. Prej 13 me... Winning. Shkon deri në fund. Fiqë dhe Kapiti. Winning, bloki Kapitit. Winning, për... Kapiti e kthen topin tek Winning. Bukur. Dardan Kapiti. Pike afron nga minus 19, kur kishin mbetur 2 minuta lojë dhe vjen... Shorter. E, këta dy janë dy më produktive në skuadër edhe... Kapiti, Akili Winning. Akili Winning për Dardan Kapiti. Nuk ka mbyllje të mirë të lojtarëve. Winning atje depërton edhe 13. Lëvizje Hasbrukut. Winning depërton në brendi dhe... Pikët e para në këtë ndeshje që shënuan nga skuadra. Atje me kalu Grejn, uff, sulmi shpejt, ja Hasbrook për Winningun, i cili tenton për 3 pikë. Winning, katrohet që topin e lojë tek Hasbrook, Akili Winning, do gjuan për 3 pikë. Bukur shkon ai top tek Dart. Provisasit. Akili Winning. Akili Winning. Winning. Do të tenton për treshe Akili Winning. 5 me 24, 2 treshe rresht. Winning dhe për Mban brënsin Winning. Amzil. Akili Winning në sekondat e fundit Rali. Ria prej 18 me 2. Pra pikët e para nga vija gjuajtjeve të lira dhe Button Tuna 1, Sean Jones 2 dhe Mustafa Amzili. Winning bukur. Ekzekutuesi më i mirë i gjuajtjeve të lira. Shpin jashtë edhe një kërcim në sulm në Amzili për Aki. Niset për para skuadra e Trepçës me Akili Winning. Akili Winning në këto momente. Akili Winning, Akili Winning! Mirë ndeshën dhe patën avantazhin deri në minutën e fundit dhe shohim topin e vjedhur të Shorterit. 6 treshe nga ky tandem, Amzili për mrek. Henry. Kthen topin bukur tek Akili Winning. Winning. Akili Winning, pati hapësirë shko. E pam Paco Olmos, ai i cili e udhëheqi skuadrën e Golden Eagle Yllit pikërisht ndaj te- Atje Amzili shumë shpejt atje Winning për mrekulli i shmangët atje. Minutat vendimtar edhe 3 minuta e 33 sekonda Dardan Kapiti. Ja tani Akili Winning, Akili Winning, sa bu... Winning, pranë tij, lidhjet për treshe, pati një hapësirë të madhe, por nuk arriti të qëllon. Bashkimi e pret fituesin e çiftit për. Corey Payne, Kapiti, Winning. Kundërsulmi i shpejt, Winning depërton, topi kthehet te Sek Henry. Winning, pozita qendrore! E ka dorën e butë, di të qëllojë për treshe, Winning depërton deri në fund. Ju kemi afruar fundit. Winning e gjen. Loj, Hasbrook punon atje për t'i krijuar vetes hapësinë për 3 pikë, Winning. Është pra nëse fiton Vllaznimi, humbet Rahoveci. Në fund, Dardan Kapiti shpejt shkon Winning, depërton deri. Tjetër aksion pa pikë nga Rahoveci, në anën tjetër gjuajtja ballore për tre, është i saktë aty. Në kërcim. Edhe një tentim nga Winning. Trepça topi shkon në anën e kundërt te Tuna, i cili ndalet Winning. Edhe një herë mbetet i vetëm. Pasimi për Tmusiqin, Jones. Ja, kjo gjuajtje nga distanca. Si hije, e din rrezikun nga Kenny Hasbrooku, Akili Winning me... Në duart e Hasbrook nisë shpejt në kundërsulm Trepça. Winning, një tjetër treshe. Minu ka realizuar 7 treshe, fillon pjesa e dytë menjëherë në... Akili Winning, edhe një herë gju... Amzil, e shpëtojnë topin Mitrovicasit dhe ja ku është... Winning. Më herët prej 17 pikëve. Akili Winning me një. Dhe Tmusiqi. Akili Winning nga pozita qendrore gjua. Me 35, sërish plus 2 për vendasit. Akili Winning, gjuan, shënon. Derek Wilson e afron rezultatin në 31-30. Në anën. Winning depërton deri në fund. E vëshojmë Akili Winning. Të ngath atje Winning mbetet për 3 pikë dhe të lartë deri tash të Pejanve. Lojtari i dytë me pikë dy shifrore e vjedhin edhe këtë top Winning. Ndeshje fantastike në anën tjetër Akili Winning. Pra këtë triple-double kundërsulmi shpejt atje Bardrexha lufton. S'ka fault, 57 me 45. Payne, i lirë Akili Winning. Winning. Akili Winning. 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 Riley është pranë tij. Bloki Jonesit i cili hapët për treshe, tenton. Nuk realizon, Kapiti e vjedh këtë top për Winningun i cili tenton dhe treshën e realizon. Akili Winning. Akili Winning, tjetër tentimi. Zili e shtyen te Akili Winningu. Dhe del, ofshama të publikut kundërsulmi shpejt. Winning atje mbi të gjithë. Akili Winning. Akili Winning, jashtëzakonshëm është atje dhe Jacori Payne, Jacori Payne. Ja, kjo gjuajtje. Winning ndalet për 3 pikë reali. Shaquan Jules për mrekulli pak na nxen atmosferën me atraksion se Shortër ai që gjuajti. Hasbrook arrin që boj topin në pronësi dhe Dardan. Me mbrojtje agresive ndaj Akili Winningut i cili depërton. Marrin topin Trepça. Shkon vetë. Plus 10 sërish për Pejanët, 21 me 11. Akili Winning danët. Treshe është ky tentimi i parë i Jerry Cole Helmsit për 3 pikë. No. 24. Pasimi shkon tek Winning i cili Akili Winning. Amzil gju. Kundërsulmi shpejt Akili Winning. Prej 8 pikëve 5 kërcimeve. Tentim atje, Akili Winning. Një në mbrojtje, Drilon Ajrizi, Akili Winning, shënon 5 pikë. Double edhe kundër Pejës. Në ngritje të formës dhe ja këtu. Lojtarët e Trepçës e në anën tjetër me pick and roll ja kështu si Amzili e pat e shryt. Në anën tjetër.